janë bërë shumë të njohura dhe shumë të klikuara dhe debatet e tua me Efin. Kanë qënë të skenuara apo kanë qënë momentale? Jo, as pak të skenuara. Përputhen ishte një emision ku e kishe të pa mundur që t'i shmangeshe debateve, qoftë me vajzën fjalë, qoftë me vajzat e tjera. Kështu që çdo gjë që ndodhte, të paktën nga ana ime, ka qenë momentale. Janë debate që kanë nisur aty për shkak të rrethanave dhe kanë përfunduar pa aty.